Drejtori i policisë kriminale Eduard Merkaj ishte në ambientet e prokurorisë së krimeve të rënda mes ditën e kësaj të hënë. Mësohet se zyrtari i lartë i policisë së shtetit pati një takim me drejtuesen e prokurorisë Donika Prela, e cila ka vetëm disa ditë që është emëruar në krye të akuzës së krimeve të rënda. Ndonëse ende nuk konfirmohet zyrtarisht, mësohet se pjesë e diskutimeve ishin hetimet për ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llava, por edhe dosja Tahiri Habilaj si dhe veprimet e prokurorisë për këtë rast. Fill pas drejtorit të policisë kriminale në ambientet e prokurorisë së krimeve të rënda, mriten edhe përfaqësues nga ambasada amerikane. Hetimi për ish prokurorin e përgjithshëm u regjistruar fillimisht në prokurorinë e Durrësit, por më pas u transferua te krimet e rënda, e cila do të konvertohet në prokurorinë speciale antikorrupsion. Mbi Adriatik Llallën rëndojnë akuzat e refuzimit për deklarim, mos deklarim, fshehje ose deklarimi rremi pasurisë, mos deklarimi të shumave të thollave në kufi, pastrim të produktit të veprës penale dhe shpërdorimit të detyrës.